Para viteve 90, Kuksi shquaj për prodhimin e këpucëve dhe sandaleve me porosi. Dhe këpucarët shfrytëzonin pikërisht këta mbetje të këpucëve dhe sandaleve që vinin përmes drinit të bardhë në liçenin e Fierzës për t'i prodhuar ato, ose ndryshe si quheshin, papat e liçenit. Këpucët me porosi në kukës morën famë në vitet 80. Prurjet e drinit të bardhë nxitën këpucarët të dizenjonin në mënyrë primitive modele të reja. Mbetjet fundore të këpucëve që vinin nga Kosova ishin baza, të njohur si tapat e liçenit, me njëherë ato morën namin e tyre. Isa Medin Çerkezi është njëri prej këpucarve më të vjetër në këtë zanat. A i ka bërë shumë këpucë të tila. Në kohën e tapave të liçenit, edhe pas si u kriju qyteti i ri, mbush liçeni, vishin njerëz me rëmbim të madh, duke pru tapa me sasi të mëdhaja dhe ne duke i kombinu dhe duke i plëcu dëshirat edhe njerëzve që i vishin. A kishit përshirësi në kombinim, në modelet? Për modelet nuk ishte problem, problemi ishte në kombinimin, kjo ishte tapa, kallëpin duhet të regulloshim formën e tapës, kjo tap tjetër që ishte, kjo tjetër, duhet që të kombinosh kallëpi me formën e tapës që kishte këtu mrena. Për qytetarët ishte një zgjidhje e mirë, pasi një palë këpucë të tilla me porosi kushtonin lirë. Gjithë në topa në liqenë, që i bëshin për përzeren janë, i mlisë në, ka njerë dhe i bëshin me ato, po ato ishin edhe të konsumume, faktive ishin konsumume, po i bëshin. Shkrimtari Petrit Palushi, nostalgjin e dikushme ka hedhur në letër. Këpucët e Kaltrinës është romani i kushtuar tërsisht atyre këpucëve edhe asaj periudhe të vështirë ekonomike. Iklim gartë e mësimit me mlet tapa me qëllim që me këtë tapat të ndërshim këpuz të reja, të pëkuz ishin më lirë, në që ose ishin 2 milik të asaj kohë një palë pëkuz të reja që bëshin të pustari, këto duke pas tapat originale, ule 800 lek dhe bëshin 1200 lek. Edhe përfitonim ka kjo, pëkuz dilëshin më të bukra, kështë këtu rendin jo vetëm djemë, për edhe vajzat, edhe 3 bile, kështë 30, 20, dherën 20 vje që kërkon tapat e leqin. Edhe më të privilegjuhi këtu kanë qenë peshkatarët të cilët gjenin tapa, merë një shisi në përqytet, kuptohet ma dikush 100 lek, dikush 200 lek, kështë më rrë. Është e vështirë ta kuptosh sot atë fenomen të dikurshëm, por në Kukës, shumë kush e ka memorizuar këpucën e tapave të liqenit. Në tonë, në shumë e bukur,